Një muaj para se vendet e Bashkimit Evropian të marrin një vendim për hapjen e negociatave me Shqipërinë, presidenti i Këshillit Evropian Donald Tusk do të vizitojë Tiranën për rreth 2 orë. Në agjendën e tij është parashikuar vetëm një takim në orën 15:00 me kryeministrin Edi Rama, por të diskutuar për të gjitha detyrat të cilat duhet të plotësojë vendi ynë për të marrë një përgjigje pozitive. Në këtë sesion të ri politik, majoranca nga ana tjetër po kërkon që të ulet në tryezë me pakisën jashtë parlamentit. Pas takimit me sekretarin e shtetit parlamentar të Gjermanisë, e Christian Lang, kryetari i grupit Partisë Socialiste Tauland Balla i kujtoi Partisë Demokratike se ka ende kohë që të ulet në karrigen bosh në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Gjatë javës tjetër do të kemi edhe një tryezë të komisionit apo të partive politike, është komisioni që do të vendosi, me qëllim që gjitha partit politike të shprehin këndvështrimin e tyre. Por Balla u shprej qartë se reforma zgjedhore nuk do të mbetet pengi Partisë Demokratike. Askush nuk duhet të mbaj peng rrugën e një reforme thellë të kodit zgjedhor në Republikën e Shqipërisë. Nga ana tjetër, Gjermania e kujton Shqipërisë se reforma në drejtësi është një parakusht i rëndësishëm për procesin e përafrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Christian Lang do të zhvillojë takim me presidentin, kryeministin dhe me deputetët e kuvendit, por në agjendën e tij traditore nuk është Partia Demokratike dhe alatët e saj.